Dy karrige, pra atje, atje. Shke, me, me, me. Hajdeni. Po e pse ka ngatërru? 16 jemi. Unë do sjell pije. A ma mbush dot pak pjatën? Dhe qysh. Sjell pije. A kanë ardhë gjithë? Çona vjen këtu dolce që të voglat? Ashtu me karar. Se pastaj na bën dëm. Pra. Ka tha vetë me Na bën dëm pastaj, na del dheza. Mos ma bën luksin. Ka vetë. Ka vetë me mëngjes. Jo ashtu, a. Ja, mu mëngjezin. Unë të të korrigjoj si mami i vogël. Ja, për kastravecën. Aj, mami. Ja, për kastravec, se kanë livdu kastravecin mëngjez, jo. Ja. Edhe një broja? Kallzoj Arditit, a ka në çaj? Arditi, s'ka çaj, disa kanë kontrollu për çaj? Do t'i marrim vllait madh çaj mali. Hec Benit. A, si? Po, hajde Benit. Thank you, mjafton për mua. Kanë ardhë gjithë? Po pse bën si për gjumë, shec ulu. Ça ke? Ua, djali i ri sikur të ka dalë katërshi para. Çohu mor aty të hajmë tani se jemi ulë gjithë. A mos ka lezet kështu për zotin? Rëp nuk muj. Ua, shi si bën, po ky kërkonte. Po ti apo do me mshti me zor me hongra, ça? Po, me zor do Po një hash. hajde. Hajde pra. Ec mër nisu, çohu tashi, se turp është kështu si bën ti. Si adoleshent i vonum, hec aty. I dhunum? Po, adoleshent i vonum, hec. A, i vonum? Adoleshent i vonum, hajde tashi. Jo, unë nuk jam dhunus, jo. A muj flajtë më i bëniti? A dhe sa mirë kom flajtë? I dhe se kije. Po, dje së konë sen që kom me të boli ti sonte. Kom kursy sot, nga më, sot kom kursy. Ah, Nuk e di. Sa së konë prom sonte. Po mua, gjithë vajzave, gjithë e bëm. Jo marrë deri nalt. Jo bre. Edhe nuk e di. Po ajtë se e shë. A dhe që kom me të boli ti sonte? Trauma ki me marrë ti për krejt ditë tjera që ki me konë ti shtë mrena. Trauma ki me marrë. Ama ti po ja ti kush do jenë traumat e tuja që do marrësh? Traumat e mia. Kur një sens mund e shpjegoj. Veç kjo që shkojnë banjë janë traumat e mia. Njerëzit që kanë llafe s'kanë vete. Ide e ngatru me personat e gabuar. Ju bëft mirë gjithë, ua si unë që i të ati. A dhe se pësëm se s'kam fuqi mu mirë me ju për mëngjes. Ju bëft mirë. Oj, po pse s'vin ata? Unë mendova se kanë ardhur. Alo. Dhe nuk muj. Ec ulu. S'muj se pi. Piva proteinë e zemra, s'muj. Ore ti! Ku je? Ore ti! E, po pse s'keni ardhë tani ju? Ju bëft mirë. Të gjithë. Ka buk me avena, apo... Po integral, po jo me avena. Me çka po thuti? Me avena. Me... E din këtë që për të me ba porridge. Ah, po. Në si thonë haraj. Flokon, po. Flokon d'avoine. Ajo është mirë që ka shumë energji, proteina, fibra. Sa pjata bune. Unë e homa vonë. Faleminderit shumë. Pjata jote. Po dhe zgjendje. Si gjendje. Në që me doli prej gjumi? Qa kisha fut gjumë? Pas kemi me hjek. S'pe di mjeku këna ardhë më duket. Këna me hjek për gjumë. Castravezzio. Jam smur, jam smur. Më fala? Disi kështu, disi bëhet për. E ka pak kështu të hoqa e sa të tash buk, mos gënaze. Ala, ja. Pak. Sikur kisha hangër ma herët më mirë. Po. Para se me. Dhe që unë kam s'pare. Do se do mbushej. Sër dikur. Kjo është kolaciona e parë në Big Brother. A pa të ujë? Më shku më lavë. Yes, yes, Breakfast. Breakfast. Kolacione. Kolacione. Grazie. Byrëm. Byrum. E mirë kishte dalë kjo. Ja, ka pirum që të me këmë. Gjitha e kemi bë. Po, bre, gjitha e kemi bë. No. E ka bën antim se që aty ka pak, ti ja pushka. Jo, bre, ishte dashnia ju që i dha shija. Me shkoj kur i shef akoma më bukur është. Po, edhe ka mendu, po, po, no, fantastik. Ta bëjmë kështu një ditë vajzat, një ditë meshkujt gatojnë. Ha? Dolce. Një ditë vajzat, një ditë meshkujt gatojnë. Bravo. A ta bëjmë me javë, është Jeni keq në se rregull? dikush ndoshta shpton, se Unë del nga abstenohem. nominimi, del nga shtëpia dhe s'gaton asnjëherë. Ta bëjmë një ditë vajzat, një ditë meshkujt. Nesër meshkujt e kanë të gatojnë. Nëse presim. Ha? Nëse, hajti shoh po bëhet sfida kapitanit sa të pra. Ço më të bëjmë. Që të shty sa ma larg ditën që me ju në nguzhin. S'kemi çaj mali, ose çaj rusi. Atër, po, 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 po. Deni me humi, po me një nguzhinë. A ka shu Po Linda, ku është? Po e merr vetëm pak. Ka disa punë me rrobat, me gjërat. Po. Sa bukur të syzet. Rosh. Grazie. Se e gjithë, Elma? Mentor, eja në dhomën e rrëfimeve. Da, po thirri me flajt, ej. Mentor, qope i gjumit. Sonte do keni makarona me gullash. A keni qenë gullashin gjithë? Makarona me gullash, kus po Qa është gullash? Qa gullashi ma i? Gullashi e dim çka është, po makarona me gullash. Kuzhinë Special. tradicional. Mish viçi me lëng special. Është ekstra, është specialiteti i Kosovës. Kush mishi viçi? Unë e qep nuk i ha. Po s'ka qep. Qep Jo, janë gu- pjella. gullashit, receta ka qep. Jo. Ama jo ai gullashi që e bëjmë vet. Është gati receta, po jo nga ata me qep. Se ti sa ha qep? Ja, disi ha, jo, kështu, e, krudo po, pjekun jo. Ah, ku ta ha qepën? Po, pjekun nuk më pëlqen. Po ne bëjmë kundërtën që mos na vijë erë. E di. Jo që s'ke ngrënë gjë. Po blaz, dhe s'këmë i më Nuk më pëlqen sepse zbutet. Po kom ti ha si mulla. Si djetë pëste. Për imunitet. Piano piano. A do një mos me pas? Si va lontano. Kepan, këllop, Non si arriva mai. s'po të marrë vesh më Avash avash. Kingjë E, Shkohet larg. Po s'arrihet kur. Avash avash. Po thuj ti, sempre. Sempre. Amin, qa thush ti amin? Po ti kuj ka kastravecat, gëgja? Kastravecat, ti, po ti kuj ka gëgja? Të të regjur. Më pite e një fjalë që s'kom një korë. Të regjur, si i thu ti? Turshi, Ah, po. kastraveca turshi. Kastraveca të shi. Po të regjur, mika Po se kupton ti. Do kastravec të regjur. Oh. Se se kupton Domethënë e jo din se qa qa është i regjur. I regjur Zaka, është të shi. Po qa thot ky se di qa është i regjur? E di unë, Po mirë se të ngësh, sorry, dhe. pero është Turshi. fjalë që thuhet. Kastravec turshi. Po. Ky. I regjën, po po ky. Ma të mos e di e kam. Dukesh. A mi të folë për kastraveca? Ja ku e ka. Edhe njerë. Nga ana tjetër. E shkurta, a për shemër toni me kënë ki mujtë me flajt prom. Jo, la, jo, shkurta veç vetë flen. Ja, shkurti s'e kam zonë vend. Jo, jo, shkurta s'e ka zonë, e ka ditë. Te jeti u shku, i ka bo ofertë. Kur e ka zonë në gjumë, kur e ka zonë në gjumë. Se ke kështu në përgjithësi që nuk është? Hajtë këshyrë dhe njerë poshtë njerë. O, e ka shumë.